Bujësia është një prej sektore më të rëndësishëm të ekonomisë në vëndin tonë, bëhet me dije se gjatë viti 2020 në këtë sektor janë punësuar 21.4% të grave dhe 31.8% të bura. Lepse përshindja grave të punësuar në sektorin e bujësis të regon për një rënje krasur me vitin 2019 me 0.2 pik përshindje. Panorama të regon dukshëm se grate punësuar në bujësi kanë peshen më të malë dhe se burat. Nëse do të analizojnë punësimin e grave në sektorin bujësur si pas vlerës absolute nga 553.677 grate punësura gjithse Ana tjetër nëse po të njëjtin tregues analizojmë për burrat, shohin se 689666 burra gjithsej të punësuar gjatë vitit 2020, 219313 prej tyre janë të punësuar në sektorin bujqësor. Referu regjistrit të ndërmarrë shifrat e vitit 2020 tregojnë se nga 49053 fermer të regjistruar, 43536 ose 88.8% janë burra dhe 5517 ose 12.7% janë gra. Sa i përket ndërmarrjes në fushën e bujqësisë pyetë dhe peshkimit, nga 1358 ndërmarrje aktive 1118 ose 82.3% të tyre kanë pronar mashkuj, ndërsa 220 ose 17.7% kanë pronar e femra. Pra nga rezultati këtyre dënav të krytzuara, me rezultatet paracitura me sipër, kujtojmë se burrat janë pronar, ndërsa gratë janë të punësorat e tyre, saj përket sektorit bujqësor dhe blektoral. Shifra të regojnë se 2.3% të grave për gjatë vitit 2020 janë diplomuar në fushën bujqësi, pyje peshkim dhe veterinari. Nga nga tjetër, po të njëjtë të dëna, të se 5.2% të burave të diplomuar në këtë fushë dhe me këto shifra mësot se gratë në Shqipëria në aktore të rëndësishme prodhimit bujqësor dhe përbëjnë më shumë se gjysme në forcës e punës në këtë sektor. Me gjithë atë, bujqësia ndë ka problemet thela, gratë hasen min formalitet, konkurence e pandeshme, punën në papagur, aksesin e ullet në pronsi dhe vështirësi në përfitimin e pensione, por cilë është sektori dytë pas bujqësi si cili zëpeshen më të malë në punësimin e grave në vendin tonë. Shifrat e raportit burra dhe gran nga instat të regojnë se 21.6% e grave janë të punësuar në sektorin e trektis, transportit, hotelleris, si dhe shërbimet biznesit apo të administratës.